Presidenti i Parlamentit Evropian Martin Schulz në një dalje publike për mediat i ka bërë thirrje Britanisë së Madhe që të dalë sa më shpejt nga BE. Sipas tij, avokatët e Bashkimit Evropian po punojnë për përshpejtim të procedurave të Brexit. Deklarata për largim e Cameron për në 8 orë është e vonuar. Kontinenti është peng i luftës së brendshme të një partie. Dyshoj se është në duart e qeverisë së Britanisë së Madhe. Dorëheqja në 8 orë nuk duhet të jetë fjala e fundit. Britania të dalë sa më shpejt nga BE. Avokatët e BE-s po punojnë për përshpejtim të largimit të saj. Pasiguria është e kundërta e asaj që kemi nevojë, deklaroi Schulz. Ndërkohë ministrat e jashtëm të 6 vendeve themeluese të Bashkimit Evropian do të mbajnë një takim krize rreth të ardhmes së BE-s, një ditë pasi britanikët votuan që vendi i tyre të dalë nga BE. Takimi në Berlin i pari për këtë krizë gjatë javës së ardhshme mbledh krye diplomatët e Gjermanisë, Francës, Italisë, Belgjikës, Holandës dhe Luksemburgut. Liderët evropian duan të sigurohen që tranzicioni në aspektin ekonomik, politik dhe social të jetë sa më pak i dhimbshëm që të jetë e mundshme. Ata kanë nënvizuar rëndësinë e tranzicionit me qëllim të zvoglimit të paqartësive për tregun financiar, i cili pasoi humbje pas publikimit të rezultateve më 24 qershor të referendumit britanik. Liderët e BE-s gjithashtu kanë sinjalizuar nevojën për të ruajtur unitetin e 27 vendeve anëtare pas largimit të Britanisë. Në deklaratat e dhëna për mediat, presidenti i Komisionit Evropian Jean-Claude Juncker ka shprehur shqetësim se populistët anti-BE në vendet e tjera do të mund të bëjnë presion për mbajtjen e referendumeve të njëjta, të nxitura nga votimi mbajtur në Britaninë e Madhe, me qëllim të daljes edhe të shteteve të tjera nga Bashkimi Evropian.